दुनिया फना ले सले दुनिया सबू Улья Шикими Тембрун Гадаш Приме. Ты год не нели эксекчур не грушом. А за грую, который капоча, я пишу, он чкаки брало. Чекли шо сует. А я сад, аж Шикими ям, чакими боти ме Шикими там. Кю грую пасая, ка рецитун и поэзия, и кафон. Куптими поэзии, сошт арабешка поэзия, подумаешь куптими, кафон, кафон, ой, шкрет, москчур ндишка. Часу не мер крет, e asë më bënsovën për jasë e pak që e ki paptëm. Në gjithë nga zepje. Në asë krejtë së në merë, pa asë më bënsovën për jasë e pak që e ki paptëm. Gjithë në dëshprimje, kur rëhatë zbosh atëm. Se po lekë mëmë? Në mshelja dyrë dëshprimit, e lakmis duke ullë shikimin atëm. Ruga për me konë zemra gjithë mën e knaqër, dhe e lumëtur, largë dëshprimeve, largë lakmive, është ullë e shikimit. Vëllaj, gjithë lakmi, gjithë dëshprim, që ka arë të kënjerës, është cila është kaktar shikimi apo shikimi dhe mos ulja ti atje ku do me ulja dietar e serepet na i kam përcjell në lidhje me uljen e shikimit qyshën sila ta me kitë punë apo fat waki ibn Jarrah u kon dietar i madh edhe i njohur me devshmëri vllaznjot i njohur me devshmëri ky njeri ka dalë një ditë në rrugë ditë në Bajramit sot, kum dal me Sufjan e Thauri, rahimuhullah. A Sufjan e dije çfarë adhurues i kona pa. Ky njeri tha 3 herë, më ka ndodh me urinu gjak për shkak të kërkimit dituris. Çash mu to jest larg për një hadith, don ka nisë edhe gjak me urinu. Çi ky devotsmi, çi ky? Thot Waki edhe Sufjani, këta dy kodra, dituris e devotsmëris jo mbu bashk, ditën e Bajramit kanë dashur me dal me bua zeret. Me dal, me kushtë që më vonë musliman, me dal me pone dëshamir, ku punë të tyre që kanë dashur me dal. Para se ditën e Bajramit do njerëz heshu u në dalin pak më shumë në vakt, mos lazu për këtë vakt, para më në vakt. Sufia thotë Wakia, thotë më tha Sufiani, nga Waki, po dalëm me më së pari për ulim shikimin. Tani po ecim atë. Marrëshi apo e më mes te me dalë shikjo, më së pari po mirun vesh. Qytë poshtë, kur ketë gratë në këndë lume, në kone Sufjanës ka pas gratë që lume, që adivën e, tu e ecë kone në mantili delë, qarapa i delë gjishti, më shkonë syni, një mëjtësën kvillë në namas natës, një këna investu së në prishën këtë punë. Pandaj, ku është kjo këshilë në musliman të apëtën, kur dole më bëgjamis më në nëvë lajë, apëtën, a mirë e meshën të diqka, apëtën, mas pari për ullëm shikimin. E dyta, s'po flasën për kërkan tja, që avu, a mirë e meshë. Unë e ti përrim, 2 saat, 3 saat, pim qaj, s'ko gollë, me që apë mirë me shfilim, që më skrive e ujë me ndërpejet a një delin muhabet. A përdo në fillim ishtë, s'po bojnë e gjibet. Këto marvejsh që vlajtë du të nukon me musliman më ato. Merë me shfilim, govle, ti e musliman në musliman, dy të në me shku në gjenet, apo? Na i na përrim që është, ose këna me bu ullë, largë, 2 saat, këna me shku dikun. A mirë me shim mas pari, start, s'ka me këshur haram, s'ka me full haram. A mirë me shim, po, hajde tash po jetë që kështë marrë vesh, Wakio me Sufjanin, radiallahu ta'ala në humafem. Sufjani ka më po dalë në qyfja, po mas pari, unë gjësit, Wakio të plak, a pëton devatsmi, që Wakio e ka shku librin kitabu zuhët, e ka në libr që fletë për zuhëtin, është bazë në libat ulemave, që këti njëri ka më Sufjani, unë i sytë, a pëton. E kush pas kësaj, ka më simon që ja unë e së këshyri, kur kush, a pëton. Mas Sufjanit, menaj, mas Sufjanit, mas, po thëmë, jo para, se para ti në sahabes, po fletë për ta, po mas Sufjanit, nuk ka të të kërkush me vonë që unë e këshyre së më lesheja për. Së kërë do vazhdi, për shambull, këshyre në seriale, apo këshyre dhe futbol, këtë kampionat në këshyre, thëtë musë të më lesheja me e dash një futbaler atë për. Ate e në kufarë, ndalu me i dash atë për. Kur të garantoni, i këshyre në stop, ki që kur të jabë gullë, lakman, edhe thurësi, unë e garantoj që s'përvillët asë i kash të rrët me dashtë atë. Së mund me garantoj këtë punë, apëtën. Nëse nuk e danë, s'paku nuk mund shme orre që është duhet, apëtën. Përshka këtë kufri që e ka, apëtën. Përshka së fyrë, shikime, Allah. Mështu i sune, Allah, ka thonë zotin mos këshërë. Ullë i sytë, nëse i ke ullë, duke pas mundësi më rujtë,
kisë rabin dy fesh nga se e ki ullë veç për hatër të Allahu gjendë leola se ty zbëm problema e puna anë që se e ki ullë për shkak se din që i hallin tën këtu sot do biti reki enda ndërsa Hasan el-Basri rahimullah ka dalë një dhe këtë ditë bajramit të dalë Hasan el-Basri për flasë për ditë ku ka qenë kalablak se komë të thonë që Po ndal, pa i bëha kja se ka pohë, kërkën dhe në gjami se gratu në kanet në përshpijen atë vakti, po vlasë ditë kur mas shumë ti ka ndal, ditë në bajramit. Ka dole asë në basur me kërini punë ditë bajramit edhe u këthi. Kër u këthi, ti kush për shpijs i ka thonë Hasan e Basriut, Subhanallah, kur ma shumë gratë që ndonë rrugë se sëtë, shumë një qka. Qaj ka Hasan e Basriut, i ka thonë, Allah une asë një se takova. Apo? Njeri qështën të nga populli, njeri shem e men e jo me syafë. Aja që është i prekupum, kështë më ne i dhikër, më ne i gjuna, aja zba kja rrugë, zba Allah i dhja tja, i veç sheku, më smurzuam, as sheku e më beka përsen afta. Pandaj u laznija, më zbohet prekupim joni, se aja që i ban prekupim, valla i fitne, valla problem, valla kërë kënë të da që kërë këshyra, përsen. Se dikur që sikla mos i një rap komplet, thuset, munau, po thamë që kjo pakullem, du të më ushtru mirë, po munau, me i një ruapë. Që kërë diçka që s'interesan? Apo? A ki pa ka heret, bëma kja, që t'i ki syt? Apo, dhe dikur që, e pe, kënë e pe? Po që e që buni? Jo, Allah, jo se po. Që t'i ki syt? Po me të kja tjetë. Pra ne, për me pa t'i kënë mirë, du të më bu bashkë, edhe syt edhe me të, apo? E kjo pas e bëhet problematika. Nëse, se të në bastriu, del, Shka në këtheja të vëlloj, ku këna të? Unë sen s'pash. Për këta shqe dohën, njëri do që të kujdesi dhe truhe që ta ketë të angazhuar mendin e ti dhe zemrë ti me përmendin e Allahu Gjelle u Ala e me raportet ti me Allahu Nazo Gjell e qëti prekupuar me gjendin e ti qyri dhe Allah për para o Allah i pastaj me dek, zotë në rrut, me në dek, dikush i familje sa përton, me andojnë fatkeci, Allah i ladhim, ka e këtë presin e ka përsen, pi fillim me dihond, së shë ke dikush i mlumë, a ke dikush i shplumë, apo pi galeve që i ki që të ka ndodhë, apo, praj, sa ma shumë gale a hiretit, ma pak i vrejnë punë të dunjes, sa ma shumë të shputje pi atje, gjithë s'ka shë, edhe kush ka veshë, kush ku hiri, këtë të detale i shë, për shkak të nëhon, angazhimi dhe brenga nuk janë të nivellit e duhur, apo. E unë lusë Allahun Gjelle Vala që brenga jënë kryesor të jetë knasija Allahut Azo Gjell dhe që gale jënë të jetë kryesorja dalja faqevar për Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe lusë Allahun Gjelle Vala që të na përmison neve dhe me përmisimin neve të përmison të tjere të familje jënë dhe shëqnija jënë dhe lusë Allahun Gjelle Vala që të na mundëson që organe që ne i kajep Allahu Gjelle Vala dhe gjymëtyrë në përgjësi të na mundëson Allahu Gjelle Vala të i shtyzojmë ku duhet dhe të rrëm nga e që nuk duhet dhe të rrëm syton dhe të angazhujmë zemrën tonë dhe gjuhën tonë me të lashtë të tjera, këto pastaj me lejnë Allah Gjelle Vala, do të nejharojnë epshet edhe probleme që njerëzit kanë në për rrugat. أنجور الأوحال وصعاد في السماء أنجور الأوحال